A je gati të marrësh klient të rinj për biznesin tënd pa paguar asnjë cent për marketingun online? Ideja është që shumica e bizneseve bëjnë një gabim. Ato investojnë shumë para në marketing pa patur garanci në qoftë se reklamat do t'u sjellin klient të rinj. Por ka një zgjidhje ndaj këtij problemi, nëpërmjet një sistemi ku paguan vetëm për rezultatet. Nuk të duhet më të paguash për dizenjo, reklama apo postime, por vetëm kur agjencia marketingut, si e imja, sjell klient real, takime me klient të mundshëm ose shitje reale. Si funksionon kjo gjë? Planifiko objektiva të qartë mbi klientët e rinj, shitjet dhe periudhën që synon. Gjithashtu planifiko dhe për përqindjen e pagesës që merr agjencia e marketingut, gjithmonë nëse arrihet rezultati i synuar. Dhe kontakto me një nga agjencitë partnere të panairit online, duke aplikuar për paketën furnitor me përqindje. Ky model detyron agjencitë që të punojnë fort, duke mbetur transparente. Ndërkohë ti paguan vetëm kur arrin rezultatin e dëshiruar. Sepse me panairin online ke dhe rezultate konkrete, statistika dhe të dhëna reale për të matur suksesin e çdo fushate marketingu. Mos prit më tepër, por komento "model" për të marrë një kontratë të gatshme për bashkëpunim me agjenci marketingu, ku paguan vetëm kur merr rezultate reale.